Shukar Alenamencani nevi pjenge ditësja e Peromanici, banë palune bishu shtarori, anë amarotan si pozitivune e COVID nasfalipe, ofto sholu pindu panjë nevo vipja, deshu ek në shalde po gjivdipe, numaj efta sholu sandu ofto si saslarde. Aqove në mencar vashti informingjove në majbukli. Prekalo specialu në Bichanlo, Vasho Vakeripia, Lajqa, ka Gjukerla, ka jo e nevi Amerikaki administracija, ka kere majshukarni buti, mashkaro Brukseli, ta je kune Amerikake tema, Vasho Pucipe, Vakire Pjengo, mashkare Kosova, ta je Srbija. Specijal uno bićalno Evropak Junijakova šova kjeripje maškare Kosova te Srbije pa kjala ono jek je kuno, maj šukano rendo maškaro Brukseli taj Washingtoni, panglo je Balkanea, vašo avipe ano zora lipe neve Amerikake administratako. Lajček vakjerge ka je klekanipe maškare Kosova te Srbija ka kontribuingjol bizu undripe ano stabilizipe rajonezko. Prekale si sako valjekanipe kova šajte reljol maškaro Riga, Mangla petovel bazirimo ano principija te Evropake koparipja. Sebe peaka je kuno e normalizi pasko e ledi pjengo. Resipe si a je kama hadno te pašarele Kosova te Srbija paš Evropake unijake. A kala komentio lajčak kjergjano jek virtualuno diskutipe, organizimo kotare studipalski škola avancime maška tembutne univerzitetesko Johan Hopkins. Vaše bakte na šalde personjengo, ano paluno Maripe, ani Kosova, hraminga inje Kosovaki president, ani obligacija Vios Osmani, sarkaja dikerga bešipe komisija vašo manjuškane hakaja. Akceptipe Bangi Pasko, rodipe Jeftisari Pesko, taj decisipe Eha Kesko si trin anglune kondicije vašo stabiliteti. Šukano pa šipe taj tromali pasku stabiliteti je Srbija, vakjergja obligativ unije prezidentake posteski Vios Osmani, ano jek reagipe vašo morturune naša lipja, a njek Srbijaki je lokacije gdive Angleder. Oja stadili ani debata vašo bijarakle, vakjerindoj kaj si sa koleske obligipe kaj te vazela vazo vašo viktimija taj pere familije. Osmani Hramingijani socijaluni Rafim Facebooka i Buderi Deser se dešu 3 milje civilija mundadile kotare Srbija, a no palunu Maripani Kosova. Buderi kolendar si čavore. Ojva kjerge ka rakipe mortorune šajengo ani raške Srbijaki i narla panda jeg fer peljaripe bigodi ko bijarakle džene, ko tolengje familije sakova dive, a Đukerena dajk informipe vaš pere kamle džene. Komaš hrvakti pučipe palune hrandi pjengo ni Srbije vašo panaripe vaktako je bija rakle personjengo kotoro Maripani Kosova sine teme diskuti paskijano u komisijaku gedipe vašo manušikane hakija poljuno ekipe vašo bija rakle džene taj peticionja. Deputetini avdive piravde polemika vašo bija rakle džikana rodindilo kaj kava pučipe kaj mate politizingjol, taj vašte vastingjol, vašo politiku je ne poenja. Adive parafingjola je kontrate ko baripeja, kotaro bišu šoft haft 5 milijona euro, Evropake unija ka žutipe vaše kriza je COVID-19, a ni Kosova. Šeruno Evropake unijake ofisesko Tomas Zunjog, taj Kosovako šeruno ministri Abdullah Koti, avdiveka parafinen je kontrata kodro bišu šoptavt 5 milijonja euro. Dizajni rime vašte pikuine rajpaskuje volveripe, a no adresipe ekonomijake peravi pjengoje pandemijako COVID-19. Angluno pokipe kodro bišu šoptavt 5 milijonja euro, a džuker gjolate realizingjol anglo agoripe akale bršesko. Jek bankomatijano drom bani Priština čordilo adive peora panđano javinake orija kerga peđani peje Kosovaki policija. Čori pekjetilo jeke eksplozivune šejeja kodoro nesave undrime personja kolano na šipe, pajarde jagake armano direktipe e siguri paske čenengo. Na raportingjola vašu kovde personja, džikana rodljaripe piravjola ano ovi pasko tan. Policijake rodljarne si kerindoj ano identifikipe, taj arestipe e undrime personjengo.
Iđune diveste Aguri Salo Romano Samiti vašu oratu Riguno Balkaniko va organizin gjola kotar organizacija CRD. Senit knaqur prej pjesmarjes në Samiti? Po, edhe pse në mënyrë virtuale, kemi një pjesëmarrje të madhe. Deri tani kanë qenë përmbi 100 e diçka persona që kanë marrë pjesë, janë përfaqësues të organizatave të ndryshme nga Ballkani Perëndimor, Turqia dhe Bashkimi Evropian. Kemi edhe disa përfaqësues të institucioneve evropiane nga Brukseli. Më thonë, kemi një shumë thonë laramani të organizatave që punojnë me Rom ose për Rom. Kështu që jemi të knaqen me pjesëmarrje. Jemi të knaqen edhe me diskutime, shpresoj të shohim në fund të kemi edhe konkludimet, të cilat të tregojnë se cilat janë ato mënyrat, se si të mund të mbijetojmë këto sfidave që po na presin në të ardhmen. Çka në fund, pas përfundimit të samitit, çfarë bëni me rekomandime apo me diskutime? Taj në fond, ne rekomandimet të bëjmë, i përpilojmë, i dërgojmë të pjesëmarrësit, mirë po ato janë rekomandimet që datë vinë si konkludimet të punës të organizatave dhe aktivistëve për drejtat e njerëzit në Ballkanin dhe në Evropë. Këto rekomandime përdorëm për lobim ndaj qeverive në shtetet përkatëse apo ndaj institucione në Bashkimit Evropian, më thonë do të përdorëm për përmisimin e situatës në cilët Rome për balafaqohen. Jo vetëm në pandemi, por edhe në që më thonë, edhe përgjithsi. Në përgjithsi. Avdivuno sama e nomaj baro kodure divesko sine panglo ta i shudro sama i kote diveski temperatura resla gjipe 5 gradia Celsusja. Numej të haraju kër jola të vel maj shudro sama i kote diveski temperatura, kare esel kodro minus jek gjipe 3 gradia Celsusja në mashkare divesko. A kalasin e divune në vipja per omani qip, mangatu menge e shukar në palome smerdive të e shukar niratu.